Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka dalë nga takimi kokë më kokë me kancelaren Merkel kategorik sa i takon pranimit të iniciativës Ballkani i Hapur. Po nuk bim dakord për Ballkanin e Hapur, çfarë bëjmë tash? E kundërshton iniciativën duke thënë se është procesi i Berlinit më së mjaftueshëm për bashkëpunimin rajonal, e për më tepër thotë se tek Ballkani i Hapur nuk është përfshirë Bashkimi Evropian. Procesi i Berlinit është i nevojshëm, po njëkohësisht edhe i mjaftueshëm për rrugtimin evropian dhe nuk ka nevojë për variantet e tjera. E Ballkani perëndimor me këto 6 shtete ka procesin e Berlinit. Iniciativat rajonale ne nuk besojmë që duhet të bëhen pa BE-n brenda. BE-ja duhet të jetë aty. Dallimi midis procesit të Berlinit